Do doja të flisni pak edhe për një ngjarje të pritshme, ambasador, bëhet fjalë për një takim që do të mbahet në Shkup në datën 22 janar. Dimitar Kovacevski do të jetë mikpritësi i takimit të liderëve të Ballkanit Perëndimor, kushtuar planit të rritjes për Ballkanin Perëndimor të miratuar nga Komisioni Europian. I është ftuar kryeministri shqiptar Edi Rama, është kryeministri i Kosovës Elbin Kurti, presidenti i Malit Zimi Latovic, presidenti i Serbisë Vučić, gjithashtu është përfaqësuesi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës është James O'Brien. Do të shohim pak këtë ngjarje edhe në aspektin politik, megjithse shpeshherë kur është edhe kryeministri shqiptar dhe i Kosovës dhe presidenti i Serbisë trajtohet edhe në rrafshin politik kjo çështje. Si e shihni fillimisht le të themi të qenurit bashk pas Banskës presidentin e Serbisë dhe kryeministrin e Kosovës? Në fakt janë në pozicione tepër të vështira. Kryeministri Kurti ka qenë shumë i qartë. Ai kërkoi që vetë autoritetet sërbe duhet mbajnë përgjegjësi, duhet distancohen. Ishte pikërisht një inicim i konfliktit i sponsorizuar nga institucionet e shtetit. Kjo ishte qartë, ishte një formë shtetërore terrorizmi i patoleruar, por me pasoja në qoftë se nuk do ndërprite nga forcat e sigurisë të Kosovës. Ky është momenti i parë, por ka një gjë që me fjenjen edhe me në iniciativat saktuara do të rishë edhe me kundërshtarët e tu politik. Nuk është Kosova është tashmë po shikohet nga gjithë perëndimi si një element pozitiv dhe duhet kemi parasysh që Kosova është i vetmi. Po për sankcionet nuk po hiqen ama. Shiko, ato janë ato kanë qenë politika që në shumë raste vazhdon e Karotët dhe Shkopit që kanë përdorur dhe duke qenë se Kosova njifet për ato prirjet pro-perëndimore dhe lidhjet që ka me perëndimin, çështja është për të pranuar planin franko-gjerman, sigurisht duhet të bashkëbisedoj me Beogradin. Edhe po të shikosh, ky diskutim për neutralizimin më tepër ka qenë një diskutim i perëndimit me Beogradin për të bërë të mundur që do të integrohet Beogradi, do të futet në rrugën e integrimit evropian apo do të qëndrojnë dy karige. Dhe ky është momenti që Perëndimi sot po bëhet nervoz ndaj Beogradit, po shikon siç e deklaroi edhe ish-ministri i jashtëm i Gjermanisë, zoti Roth, i cili tha që është bërë një partner i pabesueshëm. Dhe i pabesueshëm është për tre momente, për çështjet e sankcioneve, për respektimin e shtetit ligjor dhe demokracisë dhe çështjet e sigurisë dhe provokimin që bërin në Banjsk. Do të thënë shumë të qartë se tre ato çojnë që është një regjim i cili deri tani ka luajtur edhe me ofertat që i ka bërë Perëndimi.